Në ndajnë vetëm dy ditë nga seansa solemne e betimit të kryetarit të ri të Mitrovicës së Veriut, Erdem Atiç. Atiç dhe tre kryetarve të tjerë që dolën fitues në zgjedhjet e 23 prillit për komunat veriore, ambasadori amerikan në Kosovë u dërgoi një mesazh të qartë. RTK pasdite i nisi pyetje ambasadës amerikane në lidhje me këtë çështje. E përgjigjja e ambasadorit amerikan është kërkesë që kryetarët në veri të përmbahen në veprimet dhe iniciativat e tyre, marr parasysh pjesëmarrjen e ulët në zgjedhje. Hovenier thot se presin që kryetarët e sapo zgjedhur të komunave dhe kuvendet komunale të marrin një rol teknik dhe jo politik, duke njohur kushtet e pazakonta në të cilat ata u zgjodhën. Ambasadori amerikan pret që këta zyrtar të përmbahen nga çdo retorik, veprim apo iniciativë që nuk i shërben nevojave të gjithë qytetarëve ose që mund të interpretohet si kontribut në rritjen e tensioneve. Por si mund të interpretohet kjo deklaratë e Hovenier dhe çka nënkupton roli teknik në rastin e një kryetari komune? Edhe pse ligji nuk njeh do të thotë term kryetari i komunës që ushtron pozitat ose kompetenca teknike, kjo nuk kuptohet që kryetarët e komunës e komunave në këtë fazë mund të konsiderohen si quhet do të thotë kujdestar të ushtrimit të kompetencave përgjegjësive që janë do të thotë si themi të domosdoshme. Kjo lidhje e legitimitetit, përfaqësimit të interesave gjithë qytetarëve të pjesës veriore, për shembull për pjesën e Mitrovicës veriore ose për Veçanë apo sa veç, ka rëndësi që të ketë përkrahjen, pranimin e partnerëve ndërkombëtar të cilët ne e gjithë e dimë kanë një rol të rëndësishëm të thotë në shtëndërtim, por edhe në ruajtjen e paqes, stabilitetit në pjesën veriore në territorin e Kosovës. RTK gjatë ditës ka provuar të marrë një përgjigje mbi përgatitjet që po bën kryetari i ri i Mitrovicës së Veriut për dhënien e betimit solemnisht të premten, por ka qenë i paqasshëm. Ndërkohë në InfoPlus, ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi tha se respektojnë datat që vendosin vetë kryetaret për ta bërë betimin. Në rastin e jemi dakordu që këtë ta bëjmë në koordinim me nivelin lokal, sigurisht që është kërkesa atyre ajo e cila respektohet për datën e caktimit të seancave të konstitimit të kuvendit. Zgjedhjet e 23 prillit që u zhvillua në Zubin Potok, Zveçan, Mitrovice Veriu dhe Leposavić, e të cilat i bojkotoi lista sërbe, u fituan nga Levizia Vetëvendosje dhe PDK.